Ukrainë, tashmë është fakt i njohur. Dakor. Kto e ndryshojnë qasjen e Serbisë? Absolutisht po, që neve s'duhet të japim Vučićit mundësi me dalë prej izolimit dhe të faktorizohet, sepse nëse deri dje i bënin presion për të vendosur embargon ndaj Rusisë ose bërë presion ndaj Banja Lukës ose për të harmonizuar politikat e vizave me vende botës së tretë që Serbia i mban si titull janë kohën e paangazhuarve, tashmë do kërkohet Vučićit që të deradikalizojë veriun krejt pa nevojshëm. Ne mendojmë se kjo çështje dhe çështje dyshe periferike duheshin evituar teknike, sepse janë ne kemi për disa vitesh, pra kemi 5-6 vjet, andaj s'mund të bëjmë herë këtë gjë. Po kemi 5-6 vjet që kemi hyrë në një fazë të ri të dialogut në nivel politik, nivel liderësh, për të siguruar një marrëveshje finale përmbyllëse. Dhe nuk kemi merë kohë për haxhu për tema të trajtuara para 11 vjetër, sikurse është marrëveshja e targave. Në fund të fundit, Zoti Kurti, për të hyrë në negociata, ka hequr dorë nga gjëra më fisnike, më të shenjta, më të shtrenjta. Ai ka deklaruar në opozitë që nuk do hynte në negociata pa marrë një kërkim fali për gjenocidin prej Serbisë dhe ka deklaruar pafundër, derisa u bë kryeministër, që nuk do hynte në negociata pa u zbardhur fati të pagjeturve. Tani ai hoqi dorë për pagjeturit edhe merret me ca copa alumini të targave. Si dash më e shtrenjtë, edhe më e shenjtë, 1600 civil që s'po gjendet fatin, apo një çështje periferike teknike se që janë targat e makinave. E qartë. Në këtë aspekt, opozita mendon, dhe është e gatshëm me mbështetjen e Zotit Kurti, i ka vendosur edhe qarta kriteret, nga cilat nuk tërhiqet, në kuptimin e mirëfill të fjalës të mbështetjes, pra është zotim, në qofë se Zotit Kurti, si kur se ka thënë lideri opozitës, Memri Krasniqi, siguron vendit, një marveshje, që siguron njohet e ndërsjel, është blokon njohjet e Bashkimit Evropian duke siguruar njohjet e 5 vendeve mos njohëse, mundëson hapin e rrugës për ju në NATO duke filluar procesin e marrjes e partnerit për paqe, marrjen e statusit kandidat për Bashkimin Evropian, si kurse i avan Bosnjës ose Moldavisë dhe Ukrajinës, pra në tila e thana dhe nuk cënon rendin kushtetus dhe teritorial, ne jemi të gatshëm me dyja duart me mbështetjen e Zotit Kurti pa kurfar më dyshje. Po dhe ka... në fund fundit që të prajmë neve, është në linjë me qa është më para dhe që ka pretenduar e vetë Zotit Kurti kaluarën. Keni thënë pak më parë që pa përgjeshmëria e Kurti të solli këtë situatë në veri? Absolutisht po, çështja e targave është i pa përgjeshmëri. Është një gjë e pa nevojshme. Si është realiteti tani? Realiteti tani është i tillë që neve na mbyllën kufijt, bllokojnë rrugët, arritet e mëdha që kemi pasur në kuadër të viteve vendimin e partnerëve për të shtrirë strukturat shtetërore të drejtuara nga Prishtina në veri dhe për të integruar popullsinë serbe bojkotuar atëherë në veri. Janë vënë pikë pyetje sepse janë të...